Shoqata për trajtimin e personave me aftësi të kufizuara Hendikos në Gjilan ka shpërndar sot 6 tableta për nxënësit, duke ju ofruar mundësi komunikimi e mësimi online në këtë kohë pandemie. Fatmir Shurvani, menaxheri Hendikosit në Gjilan, ka falënderuar komunën dhe UNICEF-in për mbështetjen e madhe të ofruar, ndërka shnjoftoi se nga kjo iniciativë përfituan 63 nxënës. Duke falënderuar komunën e Gjilanit, Dritorin e arsimit dhe institucionet tjera relevante. Do të atë është kriju një mundësi e mirë për komunikim, sepse situata pandemike në ka sjellë në këtë situatë që edhe punën të cilën shërbimet të cilat i afrojmë ne, po duhet me i bo për mes platformës online që po krijon pegi vështërsi. Në këtë ceremoni mori pjesë edhe nënkryetari për komunitete i komunës e Gjilanit, Kadër Hysein, i cili theksoi se donacionet të tilla janë gjithmonë të mirë së ardhura. Mirë që po kem njerë solidar, qoftë individual, që kanë zgjatur dorën e solidaritetit, qoftë institucional, dhe nuk pjarojnë asë një kategori të njerëzve e posaçërisht, si që ta dhe kryetarin komunën tonë 142, fëmijë kemë me nevojat e vetë, me aftësi të kufizuara, prandaj edhe UNICEF-it i falenderojmë si institucion. Ndërka që dhe nga UNICEF-i u theksua qëllimi i këti projekti. E këtus, maska për fytyr edhe materiale didaktike të cilët kanë me mbështet edhe procesin edukimit në kurikulat në shkollat e juja, po të njëjtën kohë me ndjek edhe shërbimet virtuale që ofrohen nga Hendikos Gjilan për mbështetje të zhvillimit tipik të juajit. Pjesëmarrës në këtë ngjarje ishin edhe drejtori për shëndetësi dhe mirëqenje sociale në Gjilan, Selamin Gjemali, dhe drejtoresha për kulturë, rini dhe sport, Deniza Limani, të cilët janë shprehur, të cilët u shprehen se solidariteti me këta persona do të vazhdoj edhe në të ardhmen për t'u lehtësuar shkollimin dhe edukimin.